Tani, ne nuk mund ta quajmë as helmim, sepse thash edhe njëherë, nuk kemi analizat e vërtetuara se çka vërtet është duke ndodhur atje. Këto përfundime i nxjerrin institutet shëndetësore, që të dim a është helmim, a është epidemi, a është ndonjë problem tjetër që mund tjetë. Sa i përket pyetjeve tona drejtuar drejtorit të AKI-s, ishin të fokusuara në sigurinë nacionale. Mund të them me bindje të plot atë se çka na tha drejtori, që qytetarët e Republikës së Kosovës në Deçan nuk duhet të kenë panik për sa i përket anës së sigurisë kombëtare dhe përgjegjësive që ka AKI-ja. AKI është në krye të detyrës me kapacitetet e plota në Deçan, po vëzhgon çdo lëvizje atje. Dhe tani për tani janë këto gjëra që ne mund të themi, sepse aq na tha edhe drejtori në komision, thashë edhe një herë, nuk janë të dhëna përfundimtare, janë të dhëna preliminare.